Nga nesër, akrepa do të shkojnë një orë për para. Mbrëmjen mes të shtunës 25 dhe të dielës 26 mars 2022 do të bëhet kalimi nga ora dimërore në atë verore. Ky ndryshim ndodh në orën 2 të mëngjesit të së dielës së fundit të muajit mars, kur akrepat zhvendosen dhe ora shënon 3. Ndryshimi i orës verore do të japë mundësi të gjithë njerëzve të shijojnë më shumë ditën dhe rrezet e diellit. Ndryshimi i orës në Europë u vendos si ligj evropian nga viti 1981 dhe është rinovuar çdo 4 vjet. Norma evropiane përcakton në mënyrë të qëndrueshme datat e fillimit të periudhës së orës verore, ku akrepat lëvizin 60 minuta para dhe orës dimërore ku ato shkojnë një orë pas. Megjithatë, për shkak të krizës energjetike të periudhës së fundit, shumë po kërkojnë braktisjen përfundimtare të orës diellore, duke adoptuar orën verore gjatë gjithë vitit. Më të prekur nga ndryshimi i orës, janë padyshim qytetarët aktiv në marrëdhënie pune dhe arsimore, të cilët preferojnë një orë të pandryshuar.